këtë edicion do të ndiqni. Sot u shënua 22 vjetori masakrës më të madhe të luftës së fundit në Kosovë, asaj të Mejës së Gjakovës, ku me 27 prill të vitit 1999 u vran 376 persona. Për t'i përkujtuar të gjithë ata që u vranë në fshatin Mejë, u mblodhën shumë qytetarë dhe familjarë në vendin që quhet Lëndina e Pikëllimit. Në 22 vjetorin e rënjes së martirëve të masakrës së 27 prillit për të nderuar dhe kujtuar veprën dhe jetën e tyre në kompleksin memorial në Mejë janë bërë homazhe nga krerët shtetëror. Në ndërim të 22 vjetorit të rënjes së dëshmorëve dhe martirëve të fshatit Skivjan, sot është zbuluar lapidari kushtuar veprës dhe jetës së tyre. Dhimbjen dhe krenarinë që e kemi për këta të rënë po e kthejmë në një monument është me këtë rast. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore. Sot u shënua 22 vjetori masakrës më të madhe të luftës së fundit në Kosovë, asaj të Mejës së Gjakovës, ku me 27 prill të vitit 1999 u vran 376 persona. Për t'i përkujtuar të gjithë ata që u vran në fshatin Mejë, u mblodhën shumë qytetarë dhe familjarë në vendin që quhet Lëndina e Pikëllimit. 22 vite më parë, konkretisht me 27 prill të vitit 1999, u vranë dhe masakruan 376 persona në fshatin Mejë të Gjakovës. Masakra e Mejës është më e madhja që ka ndodhur në Kosovë gjatë luftës së viteve 1998-1999. Për t'i përkujtuar të gjithë ata që u vranë në vendin që quhet Lëndina e Pikëllimit, u mblodhën shumë qytetarë dhe familjarë. Në mesin e tyre ishte edhe Ram Rama, i cili erdhi tek varri i djalit tij, që ta përkujtoi në 22 vjetorin e ndarjes nga jeta. Ai ende ka të freskëta kujtimet se si ia vran forcat serbe të vetmin djalë. 13 vetëm kemi kanë marrë pe një traktori aty. Me 27 prill. Sa është dhimbta dhe krenari për juve? Si i kujtoni? Po dhimbta është ku ka me konë me rëndë përse që një djallë të astretit e kom pas, që ta s'kom pas më veç që djallë. Edhe qek po kom sot. Me sytë mje kom pa kur më kanë mytë në vand, meje. Kërkesa vetme e familjarëve është të zbardhet fati të pagjeturve dhe të dënohen kryerësit e kësaj vepre makabre. Të masakra këto, djegje këto, mytje që kanë bone e shirë, cëllë meje shka mytë. E i dënojnë popullin tonë, e serbe as njës dënohen. Teksa qëndronin afër varreve të më të dashurve të tyre, familjarët thanë se mes dhimbjesh ndjejnë edhe krenari. Gjeve Meta mes lotësh tha se në atë ditë të 27 prillit ju vra djali Bajrami në moshën 14 vjeçare. Dhimbë është shumë, po edhe krenari kur pishohim, që ta si pëna vjene pëna, se të hojnë, se dhimbë, ma dhimbë s'ka. Në 22 vjetorin e rënjes së martirëve dhe dëshmorëve të kësaj zone për të nderuar dhe kujtuar veprën dhe jetën e tyre, erdhi edhe kryetari i komunës së Gjakovës, Ardian Gjini, i cili tha se pikëllimi i Mejës dhe Gjakovës është i gjithë Kosovës. Është momenti edhe një herë me shpreh edhe dhimbjen, po edhe krenarin për çka ka kalu populli i Kosovës. Në Mejë dëshmohet kush janë shqiptarët, po dëshmohet edhe kush ka qenë armiku lavdi, gjithë martirëve që pushojnë në Mejë, populli jonë, shqiptarët, kanë me i kujtu sa tjetë. Plagët e luftës ende nuk janë mbyllur edhe për Zef Dedaj, i cili tha se pas 22 vitesh emrin e djalit tij Dedës e ka trashëguar nipi i vogël që sot e mbante në duar. Ne kanë vërë 12 vllaznisë dhe djalin tem, e unë faleminderit Zotit, ja kom për 3 emrin me djalit, emrin e djalit, ja kom qitë djetë shtit voglit. Të shumt ishin qytetarë që erdhen nga qytetet të tjera për të bërë homazhe. Jam i mbjetu i masakrës Dubravës, edhe e di rastin që ka qenë Dubrava e masakrë krejt, kështu që e ndi veten, e ndi edhe vi gjithë një në rastin e Mejës, se sa do të një ditë e kopshme, një ditë me lot e vujtje për këta dëshmorë që kanë humbë jetën. Nuk ka zëmë të dhimbshëm se heshtja kësaj lëndine. Plagët e luftës ende nuk janë mbyllur, andaj fati të pagjeturve duhet të zbardhet sa më parë, u tha me këtë rast.
Në 22 vjetorin e rënjes së martirëve dhe dëshmorëve të kësaj zone për të nderuar dhe kujtuar veprën dhe jetën e tyre, në kompleksin memorial në Mej janë bërë homazhe nga krerët shtetëror. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, së bashku me kryetarin e kuvendit, Klauk Konjullca dhe shoqatat të pagjeturve, kanë bërë homazhe në kompleksin memorial në fshatin Mej të Gjakovës me rastin e 22 vjetorit të masakrës më të madhe që u zhvillua në luftën e fundit në Kosovë. Meja është Srebrenica e Kosovës, është dëshmia më e fuqishme e gjenocidit që ka ndodhur në Kosovë e që është kryer nga forcat serbe, tha mes tjerash Osmani. Meja është Srebrenica e Kosovës, është dëshmia më e fuqishme e gjenocidit që ka ndodhur në Kosovë, që është kryer nga forcat serbe, nga aparati shtetëror serb, dhe për të kërkuar drejtësi për të gjithë të rënët. Po ashtu zbardhje të fatit të gjithë të zhdukurve, disa prej të cilëve janë këtu nga Meja, pra ishin vrarë gjatë operacionit shtetëror serb në masakrën e Mejës. Kryetari i kuvendit Klauk Konjullca tha se ky është akti më i rëndë i krimeve që i ka bërë policia dhe ushtria serbe në Kosovë, edhe për këtë duhet të kërkohet llogari. Kjo prej gjitha masakrave është masakra më e madhe që ka ndodhur në Kosovë. Prandaj kush e ka vizituar Mejen, edhe prej ndërkombëtarëve, edhe prej gjithëve që nuk janë ndoshta edhe shqiptar, e ka të qartë që në Kosovë Serbia ka kryer gjenocid mbi popullin shqiptar të Kosovës. Në anën tjetër, ushtruesi detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, gjatë homazheve që bëri, tha se lirinë që sot e gëzojmë është një arritje dhe një ndërtesë politike, e cila është ndërtuar mbi themelet e sakrificës së martirëve të Mejës dhe martirëve dëshmorëve në Kosovë. Prilli dhe marsi janë muajt edhe të sakrificës si rezultati masakrave të bëra nga Serbia në Kosovë, po këta muj deri në qershor janë mujt edhe të krenarisë dhe të çlirimit tonë. Homazhe në këtë kompleks memorial kanë bërë edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili tha se bashkëndjen me familjarët si dhe ka shtuar se ata të cilët jetojnë ua kanë borxh martirëve mbrojtjen e lirisë. Këto po shohin pra shpirtat, trupat e shqiptarëve të gjitha beshimeve, të krishterë, musliman, edhe vërtetohet kauza drejt e luftës tonë për liri, pra ka qenë luftë për liri, por edhe qëllimi i Serbisë që ka qenë zhbërja e shqiptarëve, zhbërja prej kësaj toke, pa marrë parasysh cilën do përkaqësi. Ka fituar drejta, pra Kosova është e lirë, do ta mbrojmë lirinë, ndërsa ju jemi borxh martirëve, gjithë rënëve për liri që të vendoset drejtësia për ta. Edhe delegacioni lëvizjes vetëvendosje i përbërë prej deputetëve dhe aktivistëve kanë bërë homazhe në kompleksin memorial në Mej. Në anën tjetër, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka përkujtuar 27 prillin ditën e të pagjeturve dhe 22 vjetorin e masakrës së Mejës. Përmes një komunikate të lëshuar për media, nga LDK thuhet se pranvera vitit 1999 ishte më e rënda në historinë e Kosovës. Në këtë vend, ushtria dhe njësia paramilitare serbe vranë dhe masakruan 376 civil. Sot është shënuar edhe dita kombëtare e personave të zhdukur. Me qras janë bërë homazhe edhe te memoriali i të zhdukurve afër kuvendit nga përfaqësuesit shtetëror dhe përfaqësuesit e familjarve. Nga këtu u tha se qeveria e re duhet punuar më shumë në zbardhjen e fatit të zhdukurve, por edhe të kujdeset për familjarët e tyre. Përfaqësuesi i shoqatës së familjarëve të personave të pagjetur Bajram Çerkini ka thënë se qeveria e re duhet të punuar më shumë në zbardhjen e fatit të zhdukurve, por edhe të kujdeset për familjarët e tyre. Ai në ditën kombëtare të personave të zhdukur tha se familjarët kanë një ankth ku që 21 vite janë në pritje. Më shumë ti është vështirë të folësh para familjarëve kur e kanë një ankth plot që thëmë më shumë se 21 vit. Ai po ashtu tha se qeveria përveç zbardhjes së fatit të zhdukurve duhet të punojë që të kujdeset edhe për familjarët e tyre. Kjo qeveri duhet t'i hapë sytë më shumë se kanë provoj, kanë praktik, fillim s'kemi pas, tash kem. E përmenin thanë se na i kemi mojtë gjallë, kemi nejtën zheg, kemi nejtën kur konftoft,
kemi najt i kemi bon shumë punë për me egzistu këto shoqata, këta njerëz me i bashku. Në ditën kombëtare të personave të zhdukur, homazhe kanë bërë krerë institucional dhe të partive politike. Në nderim të 22 vjetorit të rënjes së dëshmorëve dhe martirëve të fshatit Skivjan, sot është zbuluar lapidari kushtuar veprës dhe jetës së tyre. Dhimbjen dhe krenarin që e kemi për këta të rënë, po e kthejmë në një monument, është thënë me këtë rast. U shënua 22 vjetori i rënjes së dëshmorëve dhe martirëve të fshatit Skivjan në komunën e Gjakovës. Bashkëfshatare familjar të atyre që humbën jetën në luftën e fundit në Kosovë, u mblodhen për të nderuar të rënët përmes zbulimit të lapidarit, që është simbol i qëndresës dhe luftës së atyre që nuk hezituan në asnjë moment të japin jetën për lirinë që gëzojmë sot. Në emër të familjarëve, Luandina i tha se kujtimi për ata që humbën jetën është akoma i freskët. Kalojnë vite, kalojnë dhe shekuj e kujtimi për dëshmorët mbetet i freskët, prorën e mendjet tona, në kujtesën tonë historike. Brezat që vinë do të mbajnë në zemër dëshmorët për t'i bërë ata flamuj që valojnë rrugëve, sheshev tona të lirisë. Për ndërtimin e këtij lapidari ka kontribuar edhe komuna e Gjakovës. Kryetari Ardian Gjini ndër të tjera tha se duhet të jemi falenderues që fëmijët tanë sot dritën të lirë. Sot Skivjani dhe këtë komuna e Gjakovës nuk është që shka qenë 99-ën. Gjithë shka ka ndru, po unë e di që në zemrat tuja, në zemrat e nonave, të bashkëshorteve, të fëmijëve, ai gur që ka met prej atëherë është aty, po nuk o hek. Po prapë se prapë, ju duj me qenë krenar edhe krenare, për shkak se këta fëmijë që rritën sot dhe që i shohim këtu, disa prej tyre edhe kanë mri moshën madhore, rritën të lirë. Njën të lirë, jënë në vendin e vetë, jënë në tokën e vetë, në tokën e sërgjyshve të vetë, që e kanë pas gjithmonë, e sot e kanë një monument për me përcjellën përjetësi, që edhe ata që vinë pas nesh, mos me harru kur mundin që e ka bo kjo trevë që këta fëmijë më rritë të lirë. Kujtimi për këta dëshmor do të mbetet i paharrueshëm, tha kryetari OVL-UÇK-s në Gjakov Sadri Hoxha, i cili po ashtu ishte prezent në këtë ngjarje. Është një shembull i mirë që sot këtu në Skivjanin legjendar, po e vëdisojmë veten që dëshmorët kemi thonë dhe do të thojmë që kur nuk të harrohen. Mundi atyre që sakrifikuan jetën për liri do të jetësohet përmes këtij lapidari për gjithmonë. Ndrojmë temë të informacionit. Komiteti për komunitete në komunën e Gjakovës ka mbajtur mbledhjen e tretë për vitin 2021. Teme diskutimit ishte gjendja arsimit tek komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptas. Është mbajtur mbledhja e tretë për vitin 2021 e Komitetit për Komunitete në Komunën e Gjakovës. Sipas rendit të ditës të propozuar në këtë takim, anëtarët e komitetit kanë diskutuar për situatën e arsim me theks të veçantë të gjendja në zonësve nga komunitetet Rom, Ashkali dhe Egjiptas, meqras nga Drejtoria Komunale e Arsimit u raportua se janë gjithsej 1686 në zonës të komuniteteve në shkollat e Gjakovës, për të cilat kjo drejtori punon që të sigurojë kushtet e nevojshme për shkollim. Tutje zyrtarët komunal për komunitete dhe kthim kanë raportuar edhe për aktivitetet e rregullta të cilat kjo zyrë i zhvillon. Gara për Gjakov të pastër, përpos që ka për synim zhvillimin e konkurencës për mjedis të pastër mes lagjeve, fshatrave, objekteve shkollore. Ajo ka për qëllim që të përcjellë edhe mesazhe sensibilizuese për mbrojtje të mjedisit. Në kuadër të kësaj gare, sot është bërë pastrimi një deponie të mbeturinave në shkollën Emin Duraku. Në kuadër të garës për Gjakov të pastër është bërë pastrimi i kësaj deponie të mbeturinave në shkollën e mesme të ulët Emin Duraku në Gjakov. Papërgjegjësia e banorëve që jetojnë përreth kësaj shkolle ka bërë që hapësira e këtij objekti të jetë i papastër. Kështu është shprehur udhëheqja e sektorit për menaxhimin e mbeturinave Albana Hana Bakalli. Nuk është hera e parë që përpastrojmë në uborrin e shkollës Emin Duraku deponi për shkak të
shtëpiave rreth shkollës, të cilët hudhin mbeturina nga persona të papërgjegjshëm. Në kuadër të garës për Gjakov të Pastër, në bashkëpunim me kompaninë Qavrati dhe shkollën e Mendoraki, kemi marrë aksion për eliminimin e gjithë kësaj deponie ilegale, ndërmbajtjen e gjelbrimit edhe mbjelljen e luleve dhe disa fidaneve për nder të festës shkollës, e cila është të ejten. Ajo me tutje tha se nuk ka hasur në ndonjë deponi të mbeturinave në shkollat e tjera. Në asnjë shkollë nuk ka deponi, përveç kësaj shkolle për shkak se aborri është shumë i madh dhe janë lagjet përreth që janë shumë papërgjegjshëm edhe hudhin mbeturina. Nga këtu u apelua që të shtohet kujdesi ndaj ruajtjes dhe pastrimit të mjedisit. Fare në fund ju sjellim edhe një informacion nga Gjakova. Ambasadori Italis në Kosovë Nikola Orlando ka vizituar Ferdonie Çerkezin. Nënën gjakovare që tashma e 22 vjet jeton me dhimbje në bashkëshortit dhe 4 fëmijëve që u rrëmbyen me 27 mars 1999 nga serbët. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Orlando ka thënë se shtëpia e saj e madhe e zbrazët është një kujtesë dinjitoze dhe imponuese e plagëve të hapura që ende duhet të marrin përgjigje, duke shmangur çdo politizëm. Në ditën kombëtare të personave të pagjetur në Kosovë u preka thellësisht nga dëshmia e jetës së Ferdonie Çerkezit për dhimbjen dhe humbjen. Shtëpia e saj e madhe e zbrazët është një kujtesë dinjitoze dhe imponuese e plagëve të hapura që ende duhet të marrin përgjigje, duke shmangur çdo politizëm, ka shkruar me sjerash ambasadori Orlando. Në vazhdim të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditët në vijim. Para se të ndajemi të ndjekim edhe njëherë disa nga informacionet më kryesore të këtij edicioni. Sot u shënua 22 vjetori masakrës më të madhe të luftës së fundit në Kosovë, asaj të mejës së Gjakovës, ku me 27 prill të vitit 1999 u vran 376 persona. Për t'i përkujtuar të gjithë ata që u vranë në fshatin Mej, u mblodhen shumë qytetarë dhe familjar në vendin që quhet Lëndina e Piklimit. Në 22 vjetorin e rënjes së martirëve të masakrës së 27 prillit për të nderuar dhe kujtuar veprën dhe jetën e tyre në kompleksin memorial në Mej janë bërë homazhe nga krerët shtetëror. Në ndërim të 22 vjetorit të rënjes së dëshmorëve dhe martirëve të fshatit Skivjan, sot është zbuluar lapidari kushtuar veprës dhe jetës së tyre. Dhimbjen dhe krenarin që e kemi për këta të rënë po e kthejmë në një monument është tënë me këtë rast. Këtu merr fund ky edicion shëndror i lajmeve. Për më shumë vizitoni portalin syrivizvision.tv. Mirupafshim.